Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Është ora 12 në fakt, po neve sot fshjetëm pak më gjatë dhe hëngrëm mëngjesin që unë ja u tregova dhe tani po shkojmë në një vend që quhet si quhet zemër? Ishulli Mino. Mino? Mino. Mono. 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 Po. Është në afërsi të kësaj të këtij qyteti. Është vetëm 5 km larg dhe thonë që është një ishull shumë e bukur sepse është plot me yje, me lule. Fal mit. Dhe për t'i përshtatur mjedisit, unë kam veshur këtë veshje me lule. Shikoni lule gjithandej. Kam vendosur edhe këtë vatën me lule. Edhe këtë varsën me yll, me lule, me hëna. Dhe jemi vetëm edhe 1 minut 650 metër larg. Dhe kam parë këtë ishullin në foto, ngjan shumë bukur. Kështu që shpresoj që mos të na shkënjej. Dhe nëse e shikoni dhe ishullin në map, pra në hartë, do shikoni që është komplet jeshil, sepse është i gjithë ishulli me lule. Nuk e di tani se sa do jetë një ishull apo gat ishull apo duhet të se ishull do të thotë që është i rrethuar nga gjitha anët me ujë, që do të thotë do ketë një rrugë se si mund të shkojmë, do të ketë ndonjë barkë ose ndonjë ur. Do ta shikojmë të gjithë bashkë, sapo kemi arritur, po e kthej kamerën t'ja tregoj. Ti nuk e folur fare në Shqip, zemër, këto ditë. Ti nuk e folur, ti nuk flet fare Shqip. Fare? Fare is at all. At all? Më falë. Por, Shqipja ime është. Jo. Nuk është mi. Okej, më se thua jetë fjallë. Qëfar që e qështan? Qëfar? Qështan. I turpshëm. Unë jam shumë i turpshëm. Po, po. E dim të tërë këtë gjë. Sa po zbritim nga makina dhe po shkojmë tek ky ishulli Mino, quhet edhe ishulli i luleve. Besoj nga vetë emri do e kuptojmë pse. Kam bërë një gabim. Dje kur isha te plazhi, ja u tregova edhe në video që përdora këtë sprayin që të bën kaf, të nxin. Mirë, po e përdora vetëm në pjesën para, se thash nuk do ishte aq. Ti e ka që bukur. Një sekundë ta shpjegoj. E përdora te pjesa parë se mendova që nuk do ishte kaq direkt me erën e parë të vepronte dhe më zuri gjumi. Pastaj nga ana mbrapa nuk e bëra. Shikoni tani. E shkrajojmë këtu. Duhet të le. Warte, da, auf der anderen Seite. Tani, ti nuk je i bukur. Oh, bobo. Do kem kujdes herës tjetër që të lyem vetëm brapa dhe zemër duhet më lyesh ti komplet. Unë e bëra kështu spray, nuk e hapa kështu ose ta bëja në dorë edhe ta bëja kështu. Kujdes, nëse e blini atë sprayin, 100% lyuni dhe rrini kështu pa lëvizur. Okej. Kjo është hyrja e ishullit të luleve. Ta shikojmë sa lule do gjejmë. Zemër, ti nuk filmon këmbët e mia, okej? Mbaroj, kaq ishte, zëre se nuk e pat. Vendosim ne një qeles me në fund? Akoma jo? Atje është plot me lule të vogla. Sa bukur. Ah,
Atëherë ky është ishulli, t'ja u tregoj pak zemër. Një sekond. Ky është ishulli. Ka vetëm disa restorante të vogla dhe këtu zemër vi filloj të vonë njërë, ajnë hundët aftëve. Po, këtu jetojnë... Nein, 180. Jetojnë dikute 180 njerës. Nuk e di, besoj dhe jenë shtëpi pushime më shumë. Kipë më danë hanë. Dhe këtu është një hartë, se qëfar ka. E një stëtë shumë i bukë, këtu që të bësh fotot lëkje të lëkje të lëkje. Këtu kemi një labirint me klang, zhurmë, tingull. Dhe këto janë dru që kam peshat të ndryshme nga besoj zindi holca alës hirë, t'i lajqo dhe? Jo. Nga këtu dhe tani fillon muzika! Ja, war schön. Ja. Pausë shumë të vogët. Stefani është i magjepsur nga zhapikët. Ska pa zhapik në jetën e ti. Ne kemi das hajt zhapik. Zagman? Zhapik? Yes, sirve. Das is eine sehr gewöhnliche Tiere in Albanien. Nein? Nein. Okay. Wieso?
jemi ullur në një bar, restaurant, që të marrin diçka për të pirë, sepse shumë nxeht. Jam shumë e impresionuar nga ky vend dhe të mendosh që pothuajse të gjithë e kanë krijuar dhe e kanë bërë aq të bukur, nuk e di, më jep vibe Bali me ato ndërtesat, me këto skulpturat e njerëzve me ujë, me këto lule kaq të rregullta. Nuk e di, domethënë unë kam një ndër gjërat që dëshiroj më shumë për të shkuar në një vend është Bali, edhe sot, sidomos aty tek ajo pjesa që ju e pat pak më përpara me këto lulet e verdha dhe me ato shkallët që vazhdonin deri larg. Ishte me vërtet një gjë shumë e bukur. Nuk kemi mbaruar akoma sepse ka edhe një kështjell ose një kull ose një fortecë këtu që duam ta shikojmë, ka edhe një çai thonë një hafen, një port, po port. Dhe është kaq bukur edhe pse ka kaq shumë njerëz, duke qenë se je duke ecur gjithkohës mes natyrës, nuk është shumë vap, shumë qetësi. Un kam marrë një kola tani, Stefani shkoi që ti merrte, Stefani do merrte një birë. Domethënë kur ishim mes natyrës nuk është se ishte vap, por tani që jemi ulur këtu nuk e di më. Jen vapa. që ka shumë bukur, do ja sugjeroja të gjithëve, domethënë nëse vini në këtë qytet ose dhe të vini, se përveç keni liçenin, keni malet, keni shumë gjëra të bukura për shpar, po ky ishull i njerë që nga qërshia mbi tort. Hyrja ishte 23 euro, ne e përfituam me ofertë sot, 18 euro, po ju them që ja ka vlejtur gjdo që ndark. Tani po e mbyll pak, po e bëj një pauzë që të çlodhemi dhe ta shijojmë një çik dhe besoj ndoshta kur të shikojmë ndonjë vend të lezetshëm prapë do t'ju updatoj. Stefani sa po më korrigjoj sepse unë thash deti dhe ai thot nuk është deti, është liçeni. Kluk. Nuk e di nëse kemi një fjalë për kluk shajzën. Kluk shajzën në Gjermani do të thot dikush i cili gjithmonë e di diçka më mirë. Është gjithmonë si thot ai. Nuk e di nëse kemi në Shqipëri një fjalë, nëse ju e dini ma shkruajni në koment. Dhe kjo është hyrja. Temër. Blejmë ne diçka, një suvenir të bëhet nxe. Ë? Diçka e vogël për këndin ton. Për unëzëre e këzëmën. Kemi një mur që vendosim çdo pikturë ose çdo gjë që do e blejmë në një nga pushimet tona. Një umbrella. Një këmë brenda. Shikoni si është komplet këto kapele në lule, duke qenë se këtu është ishulli i luleve. Është shumë. Ah, mandarina! Neve e blevëm këtë suvenirin. Ne, ich hab nur dein Kopf, aber das Wappen. E blevëm këtë suvenirin dhe atje pyetëm atë të zonjën e suvenirit që pse ka këtu ka shumë suvenire suedeze dhe ka kaq influencë nga Suedia. Dhe ajo na tregoi nga Sweden, ode? Ja. Ode Norway. Ne, Sweden. Po, dhe ajo na tregoi që në fakt ky ishull nuk është gjerman, në një princ që duhet, domethënë ishte larguar nga Suedia sepse duhet të ikte, e kishin përzën nga froni. Ka bler këtë ishullin, kjo 200, nuk e di sa vite më përpara. E bleu këtë ishullin dhe kjo ishulli i përket pikërisht këtij personi. A i ka vdekur tani, po fëmijët e ti, të pak të njëri nga djemët e ti, jeton këtu dhe fiton do shta leke, ka bërë shumë bukur, pra ky ishull nuk është ishull gjerman, më vjen keq. Es gjerman. Po i përket ati. Das gehört zu jemand. Ja, një person nga Sweden. Nga Suedia, po. Leo. Aber das ist, also wenn ich etwas kaufe, das ist mein, gehört mir, nicht mehr dir. Ja, aber das ist ja dann trotzdem immer noch Deutschland. Okay, kjo ndodhet. Nur weil ich ein Grundstück in Albanien kaufe, ist das ja jetzt nicht auf einmal Deutschland. Aha, ja, okay. Gjithsesi ndodhet në Gjermani, është ishull gjerman, por është ishull privat.
Jo, I... Ja. Jo, I shtetit. Cemra, atje ka një kull shumë të bukur, atje duha të shkojmë, shita. Këtu është një shtëpi e madhe ku rriten pemët, do më të një ser e madhe për lulet. Shikoni, është komplet artificiale, por kanë vendosur drita, që ta bëjnë sa më në shumë drit për pemët, pëse për palmët. Wow. Shtëpër! Fluturave. Shiko sa bukur që e kanë krijuar këtë mjedisin. Vetëm për flutura. Daj sa, këtu është një banane dhe portokall. Shiko si më. Flutura ka qenë fonta. Es kann schon sein, ja. Ja, ich schon sehen. Die sehen so aus an der Fall, oder? Ja. Oh, wie schön. Ishte edhe a vizita, ne hëngrëm diçka tani, dhe tani duhet ta mbyllim. Me këtë ishull e mbyllim edhe fundjavën, që kishim marrë pushim të dy. Të pëlqeu ishulli? Më pëlqeu shumë. Për shpirtin e tua? Një event shumë e bukur. Koha ishte shumë mirë. Po. E kishte lajmëruar me shi në fakt, por nuk ra fare shi, madje është diell dhe shumë bukur. Edhe gjitha ishte, gjithë ditën, dhe ishte bërë një investim shumë i bukur të gjithë këj ishull, dhe më thënë shumë turistik. E vetë një gjë që nuk ishte ishte plajji, ose ne nuk e pam, por super. Tani duke se mirë pafshim, kemi për të kësua në shtëpi, Stefani do nga se 5 orë makinë,
Geht, oder? Ja, besser. Okay. Jetzt nehmen wir ein paar Sim. Bye.